Perfect. Mirë shumë. Shumë mirë, Labi, na ka prit mirë, na ka respektu, na ka bë muhabet, na ka jep iftar, se kem me Ramazan, shumë bukur. Mirë ka. Ikpritja Labi dihet që është ikprit si më mirë që kena mujt më kone e herë të në emision, kështu që shumë mirë. Më martu. Jo, që ki që më martu na... Këtë më stanë alë gjithë. Ajgor, po e mësu me surpriza për këtë ashtë. Pa të me knu një piesë, me të kalzu drejt. Na me të marak që se knu ma thipo në Labi nga të regoj një rast pak të ndishëm edhe mas nëjës e shtynëm për her tjetër. Për qëtash? Për qëtash. Me të regu drejt, a kom prit diçka që ka me ndodhë, s'ka ndodhë jo? Jo. Janë regullë, është gjithë s'ka në regullë. Vesh më bonë, ku ta këqyrim intervjistën, nëse e këqyrim, së në zakonisht nuk i këqyrim intervjistat që i bëj, e shumë. Ka bo pa unë që e tregova strategjin e Ritës që gjumë, që ta shë ndronë, rogë ndryshë ta shë. Ta këndojmë kongën e fundit, masi edhe është bo kështu virale, ko që shumë. Më më kari të nana, më kari të rënana, për me mati nuse një tit me të pana. Ty t'kari të rënana, t'kari të rënana, për me t'marëm nuse një dit me të pana. Falemderit juve një kafe me Labin, qësë stafit komplet. E shpryzërasim i falenderu gjitha ta që na ndjekin, na përkrajin, na ndëgjojnë, e dojnë muziken tonë, na dojnë neve për ata që jemi. Keni një përmëtim nga ne, kjo është veç fillimi, kemi shumë kongë, shumë punë, shumë s'kemi më unalë asë njëherë, vetëm për juve. A dojnë e falenderi Labin, familje tona, Fidan ty, që ma ke bo këtë prugë të bukër, këtë, edhe mas shumë të në fond fansave tonë që na ndjekin edhe na dojnë. Ha ha ha.